Pruri precedent, ja din, domethënë. Sa ka Italia? 3 me 8. Jo, më pëlqen më të se si më ka të më hajmë që. Jo, shë, ka mu po këtu për ligje ta? No, hajmë ka ku. 3 me 8 edhe 3 me 8 edhe bile që sa inshallah sa ke për 2 të 3 të tik zotit. Ah, unë kam, ja. Duhet të kesh për të njëjtën gjë. Po, Italia ka 3 me 8 një një. Ta kesh për të njëjtën gjë është keq. E ke parasysh u kapa për shembull me domate, kap më prapë me domate, e ke keq, kupton? 3 me 8 e ka, kullaci, jo 3 me 7. Unë kam bo i vit e 6 muaj rreth shtëpie, edhe dola. Po mirë, që se ke për të parë merr edhe kondicionale, no po, se dhe se nga do ta marrin. Tani për një dy jave pak bonën në ekspertizën e armës dhe tani sot marrin përgjigjen edhe në gjyqje. E po Cila, për pate pulitën, kupton atë Fedinën. Cila ka për të parë në Itali merr kondicionalen me kushte o del. Do të Po thonë, pra dhe, po këtu del shumë, këtu ha lekë avokati qimo. Në Shqipëri e ke 7-15 të tullac. Ka zënë. U kap vllai para Në Shqipëri e ke 7-15 armën në kushën. U kap vllai me kallash në shtëpi. Bani 10 muaj. U dënoi A vetë. lan burg është ti 500 sa? Doli me datë. Po mirë, tani edhe arma bëhet si të zëhet të kushë, se në qoftë se të zëhet në brez, në shtëpi, me shtëpi, karikatore, po karikatore, a di. Në Për shtëpi. zakon e shërbaj me zhurmë. E kapë kështu më në shtëpi, e ke parasysh? Po pra. Në Shqipëri e ka 7-15 arma njerëz. Ja. Kaq e ka, aq, 7 15. E në shtëpi e kishte 3 deri në 7. Nuk e di. Në Po shtëpi. të kapësh, po të kapi për shembull në publik, e ke parasysh me plum goje ose nuk e di qysh? Janë tjera ato, po. E, e ke 7-5 muaj. Kosova, lene, Kosova, okej, ka ligjet, ka djera ligje, ka më të rrepta, ma punën e armëve jo. Punën e armëve ka. Po si ka mundësi, Po, ja? po ta them unë pse. Edhe këtu s'është në kush e di, wow. Këtu edhe këtu del shpejt. Jo, o vlla, në Kosovë do të marrni parasysh se sa kanë dalë për një luftë, ti nuk i thu do të ish ushtari të që kes mos e maj armën, a kupton? Ai me një atë armë e janë ashtu ajo ndjenja e luftës ala e senet, po në të vërtet jo, ligjet tjera kanë më të rrepta. Ti mos harroj kush se të the, ajo është në gjendje lufte edhe që mund t'i thush ti në Mitrovic mos e mbaj armën diku. Jam kupton, në kohë që është ma, po ligjet tjera i kanë shumë keq. Po ti ke marrë dënim? Jo, vlla, unë s'kam pranu krim, o kush, në debatiment, s'unë s'kam kanë thënë gjë, unë jam kanë të pi kafe, o vlla. Po pse pa qysh të marrë këtë? O shok. E, A gjetën gjë shtëpi, gjetën jo, o vlla, si gjë. Lidhje me këtë Vetëm gjë? fotot i kanë zonë Selës, i kanë Oj, zonë koj zhije. Çfarë armatim. E jam më dhe unë aty. Ej, ku jeni me? Fotot. Pasha Ku je, o kojshia, zotin, shok? ku je ka Ku je ku sho, si je, si kaluve? Mirë ku je, për o zotit, po ti? Që e mirë, faleminderit. Oj, Si jeni, koj se keni zhije, javën? moj. Oj, koj zhije. Që si reakti i kozakut mirë i herë në kryu, bro. O, koj zhije, po si e më them shenjë rote, sa i madh je. Që ka dalë fitues, më ka shti live, mu këtë se. Ma ka O kush, o rob të motra s'kisha pa në herë, o Aron, se erdhi shky. Nënë motra dhe se më shaj nga rob, si më çoj nga rob të, më çoj nga rob të, ço duhet? Ej, kishe në Nike s'ma ka vizatu në bollë, burr. Ma shtruese. Më çoj E, thoshte. që që patën kozakun në dorë këta si bona si gjë, o vlla. Më kishte në dorë për vaj, më rob shtëpi. Ja, pa ka shku në besë teme, ka shku në besë teme kozaku, se s'kish dalë, si del kërkuje. Jo, valla, Kozoki e ka pranu dhe vetë, ka thonë, 3-4 herë ma ka lyp loj, ai lokacionin që ka kom gjuhë, sa dri. Jo, ja, në besë teme, se vendëshim kozaku. Pa sa rëtë. E, Ja, më në besë Aroni, s'më pret në besë Aroni. Pasha familjen më respekton, s'di më rrejnë. Rob, vetëm besë që nuk më pret Aroni. Mafjen kam ja ballë rat kozakut, po se E rob do të ma bësh dhuratë. Kë? Ka ndalë apo dhëro? këtë mafjen. Aman e S'di kush zare. na bë dhuratë i herë. Maroj me rakët mavin. E, thash ti, a e ka A, thënë a Aron që kusho, ka nuk, Kosovën unë, me, o me kusho, kredi? unë, unë nuk kërkoj dru që ta rrifni në mënyrë ekstreme. Unë vetëm shpulla kërkoj. re. Jo, njoni, Do ta njoni që ka thënë se thonë si Aron me vrasje. Do që, Njoni që do ta haj, do ta haj. kredi për me vrasje, ka thënë. Edhe e A, kam kush marrë ma pa thos? fund. I kam jetë kredi. O Peqinso, si me noti ka për ta hëngër? Jega është ky kazaku. Që ka fut kë, që ka fut në piksonim mafia. Jo, jo, mafia është në shinjestër, ka kohër. Mafia mos i merr qesharake. Ti kujto se tave, Ju, po, mirë, mirë. As qesharake, po as besim s'kam, kupton? Do ta shikosh, më tash. Jo mu të presh më des. Kush a thu, a thu po janë ata nuk po arë muarë? A thu po janë ata shkjarë me mi bo tatu të mafje? A thu s'ke bes? E, a di shau kon, e, Kozak, a di shau Ah. kon ma e forta që është e kom marrë intervistë Harunin, e kom dhënë për policitë Kosovës, a, as policia as pa e kry punën si duhet, a pse? Tha se do... Nuk kam i do parë njerëzit- ndjenjë ti kojshi se do prehet në besë kjo mafia. Ej, Kuzo, Haruni tha do njerëz se ju kanë ikë policisë Kosovës, a mu ju, tha unë i gjoj shumë shpejt. Për zotën të njerëz që ka kap policia e Kosovës i ka. Kjo ja ka Po çuna nuk e di, po kam i parë ndjenjë që do kapet ky. Mafia, mafia të prehet më des nga shokët. Në rëpsi do prehet në besë. Kët kët frikë kam, vetëm që do prehet në besë. As në prerje bese. Ja, Po tash- shok, kjo veç mos i kenë bërë diku infeksion në trup me tatu. Deri tani asnjërit. po do Nëse ta pa ata hash, atë më po mund mërziten njerëzit. Po mafia bë tatuazhe ti? Pa vlla, A sa mirë e një frikën kjo më peqinsa. mafia mbau burr. Po ça të mbahem më shok? Do kapet nesër në Zvicër. Pse është në Zvicër nesër, kap me Tisenin këtë familja direkt. Na, Kush e? Me Tiseni direkt me rëpshi, ha, ha. Jo i kapë me mafia, flipa brek. Mm. Veç Aron, e, Aron, Po ça do më kapi Medi, mua Medi. Me rëpshi të kap Meti. Kapë Po për qa? Medi me E kallam ke shajt pesh. herë Metin atëherë para një dy Jo vjet. më bisha, jo se kam shar njeri unë TikTok, por ima E ke shajt, e ke shajt atëherë, e ke shajt nga rëp. Aron edhe, edhe Kozaki, sikur e qaj O që ka Gazak, zëve, hiqja telekomanda vlla. A o, që sikur qaj që bëngjoj. ka zëve ma herë që thove ka jetu në kotën e 20, s'ka dole, bëdin, edhe Kozaki ishte kështu. po është në Po film qa s'kam ajo. dalë se po, ty të film haja në në film. dhamë, po qa s'më ty të Po jo, jo, po të se të kuptim. Jo, ka Kozak, zëve. ti ndoshta ai po sa ishin ata dy përbinsha. Ose kush po pyetet për përmbinçat, rrë do të tregoja unë përmbinçat si ta nxisha glokun. rë. I boja përmbinçat brima brima rë. Ha, ta bëni gllokin, a mu më Ti boja përmbinçat që o, o kisha Po, lartë po a gjupin, ushtarak a se i gjupin merrte lëkure përsipër, që ke o Koz, a gjupin, kë gjupin lëkure, a shpon plumi? Ja, A për ata vesh, ha? rëp s'kishte Antipluma. s'kishte ushtarak që e qepte çat trupin e madh. O Gazak, po ishe ishe në Kosovë ti? Jo më erdhën këta në Tiranë. Tallësh ti për të bërë mision. Ha. Unë i Arë, thash, shpje. unë i thash, Aron, unë i thash hajde edhe në Kosovë, ti thash, çka ko lidhje? Po e një frikën e Po, prandaj po. s'vin në Kosovë. Më duket e kam pa unë këtë kojshia, këtë e kam pa, unë bënë misionet, jo? O mafia, për frikë nënë motrë shta shohëm ikin në Kosovë. Po pse s'vajte në Kosovë? Po jo, burr, Sa lek se më jep ti frika- ikin në Kosovë? Po Ja, pse t'ja punë, plekun? atë Jo, jo, sa lek më jep ti, Po, mafia ti. Më jep Po, ti, 10.000 unë, euro ja, ti ikin në ja. Kosovë të hap live. Po ti shoh. ke o burr, po ti Sa mirë? ke Kosovarët Po janë mafia, mos shqiptarë, fol, ja, valla, mos të fol. besës. Një sekond, një sekond. S'po themi k Serbi. Një sekond, o vlla, ku shkon ti? Në Kosovë. Ha, me rëp shtëpi ti japun. Nxjerr, më jep, nisni lekët. Betohu. Valla e hen. Po, hen, më Kozak, vdek i çuni, thonë, më rëp shtëpi, nisni Hey, lekët po, ti, për Kozak. kokë denar. Do hap Çka, live. çka, çka? Merr, Po, me merri- live hap, mrena Po e mbinë. ka Kozak. O Kozak, Prit, prit, merri kush Po, po, më po, vdek po, çuni, po, më po, më jep lekët. Po s'ka shanse burr. Po ti the, Në shtëpi, o, s'kam vlla. besim the o Kozak para Po, 3-4 ditë. Po vlla, për kokë denarët më jep lekët, them të shkoj e burr, ç'a s'ka Sa shans. lek o burr se s'jem të ngju gjë. O Ron, çe mendimi ke ti? Shkel Kozakun në 10.000 euro, paranojet e burr. veta që jashtë. Po, në po shkon person Kozak, për më java momentin. 10.000 euro shkon. Po se të rra me rra. Pasha kokën e djalit sa mirë e di Aron. Po Kozoki më jaun 10 mijë euro shkon se Po më vdek çuni as më rrajn as më prek kush me dorë. U shok, pasha Zotin edhe Aronin e rrohin. Po kush më pret njëri atje po. Ja më shkoj po kush më shku do kudo. Jo, jo, nuk keni të mgju. Me shku Kozakun Kosovë 10 mijë euro i merr e rrajn ama i fiton 10 mijë. Po për Zotin me këtë të shkosh Kosovë të rrohin. Ashtu po. Ja, ja, si ti Pasha familjen me shku me, me ardhën me ty. Mos e zë be familjen o Aron, se më rrun karin. O, Koza, Koza. Pasha po zotin. Po s'i kam bë kujt gjë më Aron. Po më let më maroj, atë po si kam bë kujt gjë më Aron, kush ka me më rraf më? Po me ardhën me ty në Prishtinë, me hap live-in midis Prishtinës, mos na rrashin të dyve mu mos e paça familjen. Po për çfarë arsye? Në rob shtëpie po. Aron, nuk e di unë për ndoshta se asaj përket. Mu vetëm jo, po kush po çaj kanë bën Prishtinës më vëlla, Kosovës. Po për sport vëlla, na ja fusim i tram për shef, për shef kot. Për zotin, o gëzon. Ah, kush është tani a fut kot, po janë njerëzit ashtu se ne na shqiptarë, po si na serbë. Po jena shqiptar, po e Ka i gabime kena bo, një, dy, jo, tre, një, se gabime. Sa i sinqert o Aroni, sa i sinqert o. A di ti po, i sinqert e po, ja se na rrajë, se na rrajë kurse s'kena sha Kosovën e kushët na rrafën. Ore ma shumë ti pëlqeke, pëlqej, do më po gjyshin Kosovën. Tash nuk ka. Po, Kosovës, po s'më rrafin, po që të më rrafin, çka kem bon Kosovës, më rrafin mu. Po shok, të rrafin për qef, o gëzat. Për qef të mos e ta shpullë. Unë me shku vetëm nuk më rrahin për zotë, ama me shku me Kozak më rrahin edhe më. E që jare, po tje. O Kozak, ke për ta hobi? La pa mrem. Shko që thot njëri, Kozakun e rrafin policët e doganës të parë. Po, kare. Kare, kare. O Kozak, doganë, shpulla, pa. Mrap. Nisë në rria, s'po më kanë aq fiksim. A ti të të rrojnë ty o Kozak kur nish Kosovë ja bojnë kongën si jap një Rustemit. O Kozak, ti s'të doganë, o Kozak, ti si... Pasha kokën e familjes si ta fut gllokun brez, ta tregojnë a më rrafin a më hajnë karin. Po s'ke, o Kozak, o Kozak, nuk ke gllok, ku ke? Po si do ikë në luftë, Kozak? I bim rri me kriminela me, me në njënin që ka 3-4 vrasje, ta tregojnë a më rrafin. Hajde më rrif. Da, më Hajde më rrif. Po shok, je tu kalu në doganë, o Kozak. Zi me në njonin me 3-4 vrasje n'kurriz dhe hajde më rrifni. Po do ta marrësh në qafë të shkret, do ta Do ta marr në qafë, ç'a të bëj? Do ta vrasin atë kriminelin në Prishtinë. Ç'a të bëj o bisha? Ai ka 3-4. Ai i marrëm i marrëm qafë është. Merri gllok me ujë ti, në bërë. Marrë në njonin që ka 3-4 vrasje me vete dhe të mani majnë karin. Ata arrestojnë fill. Sa ta shohin. Po po si do ti në Kosovë, o vlla. Po më vdek çuni hyn në Kosovë se jam vend tim, o bish, nuk jam serb. Mi mor vlla, çaj kam bën në Kosovë, o vlla, mos i qini rob muhabetit, o çuna, priti e ta lë për doj kari. Çaj kam bën në Kosovë, o vlla, në Kosovë. Ne, ka çik, hiqe xhupin. Hiqe xhupin se s'marrë seriozisht. Një minutë, o ti bish. O vlla, po çaj kam bën Kosovës se i shive motrën o vlla, se mu të në Kosovë më do, po çaj kam jo, bërë dikush. Unë nuk Nëse e kemi më mund po muhabetin nuk shko dot në Kosovë për kokë denarë se ne. O Gëzak, ta kesh. O Gëzak, ta kesh edhe këtë kojshin me vete, anë Po da, le më kojshin e leshit e burr. Si e bërë Gëzak? Arat. O Feron, hiqe xhupin, o Feron. Ngam, Kozak. Ti po. për shembull ndoshta je shoh ta ka tuk me persona këtu po Përgjithësi Kosovës nuk i ke bërë kurrgjë burrë. Po s'i kam bërë kurrgjë Kosovës. Po me di. Po Kosova nuk e përfaqëson. Ça thu më vlla çka i kam bën Kosovës më vlla. Si më rraf kush kot pa i bë kujt gjë më vlla, çka ju kam bë më vlla. Qofse ju kam bë gjë më rrifni vlla, vlla dhe keni. O vlla nuk tref në një kot o vlla se bësh account hajn kari. Kush tref kot? Jo, po, e kanë marrë për shembull shumë, a vëde, ky e ka luaj, ky për shembull me Samedin e kam punuar në shoh se ai ka pranuar më shoh dhe u krua veti po. Nuk të bëj shaka, ka bërë diçka. Me thonë që Kozak e ka rrej një Kosovë ose u rrej me thonë s'di që jo rrugë. Vaj, po edhe po e kam rraf ça lidhje kam edhe një Shqipëri se kanë rrafe, e kanë vraje, ça lidhje ka kjo muhabet, shpun kërën. Jo dhe, që po thamë në. Jo, unë më të dosh me thonë, edhe nëse ke pos, për shembull ti ke pos me një person problem. Ti jo bish, e ti si o punë, o vlla, po ti bish në njërin në qafë, për zotin ka drejt jo trafi. Gjemi një sekondë, tani po të flasim, siç është kështu, për zotin e madh, Kozaku trop, jo në Kosovë, po në çdo vend vej s'i bëjnë gjë. Di pse? Se edhe ata çunat atje në Kosovë dogjën flamurin shqiptar, i. Kur të vinë Shqipëri ishin robt, njerëzit. Ë? Të flasim realitetin, para ca muajsh. Mua për shembull nuk ka që më bëni përshtypje ajo gjë. A e pe As mos më bëni përshtypje fare, rreth as e rrit fare. Po shite ka Kosova me atë gjë. Po që ai është një një kush ka faj? Se kush ka faj të Kosova se del një rob shir aty dhe djeg po, flamurin pra, shqiptar. Fiks, fiks, nuk ka faj të Kosova që është ka pidh rob shir aty, të djeg flamurin. O vllai, flamuri nuk digjet të burr vari karin sa shtur. Me djeg flamurin. Ata që zonë kurioz me ditë ekstradim. O eri më bëj se ti po të besoj, a kanë fut në burg, do të thonë kanë fut 100% në Shqipëri. Okej, e kanë fut në burg. Qin më? Do më të çu njerëzit do bëj do më. Qin më kusho? I kanë çuj meme. O vëza, hiqe të gjupën se s'marrë seriozisht ty këtë. O kusho, qin më vaj? Më shikoj këtu mua, o vlla, mos drëmo ta. Shikoj mu si. Qa që kanë sy ti me kamerë, më më që kanë sy të tjera. Okej, po, nuk marrë seriozisht atë. O, Aron. Para, o. Rrek. O, Aron. Ka kusho. Qa po thoshën? A si gjë, valla, se unë ti këna për të hangër. Unë e kam marrë kusho, për shtani ju tjerët jam duke u parë. Unë kam marrë i parë, jo, kusho, s'kam që harë ma, me harë dy herë s'quhet, tre herë, Po, s'ka një Një herë quhet. Ja, kur ta ha unë, kam për të hangër, një, pastaj. O Kozak, po lera të lojë, vlla, po ton tërë. O vaj, po unë veshët tuj kam, unë nuk u shoh bishe, që ta kem sytë e ju. Unë rri shofa, ne bëj mua vetë mirë. Për xhubin e Kozakut, kape këtë faraon. Kape këtë. Kape këtë këtë faraon mirë. Gjuhe pra një pesë faraona të rri çështurët. Gjuhe pra një gjuhe në njëni faraon. Kam finalen e Champions League së bisho, El Medina, më më gjuhe çështurët. O Kozak, diç ka mirë. O El Medina, mua. Po zotën i këtë gjupa e ke vu me denim, e ke pas me denim me majt? Po dije më e kam vesh për herë të parë, burr, 24 orë, burr. Po pra, ke vesh me Kam të qenë. shpia, po ke po unë loj me Po denim. fol të në Shqipëria për këtë xhupin, burr. Duhet më paguajnë ata tek, le, do no, për no, nani po, tek, pa duhet heqë. duhet më paguani. Nuk thash mos ka vu denim me majt 24 O, orë. Breshka, çoja një Gmailin Breshkës, është të fol gjithë Shqipëria për këtë xhupin. Po ishe, po, po ishe, bo se lena me Michael Jackson e ka pa hek para se me deku këtë lojë. O çuna, she qa bëhet, e, me veshi gjë Kozaku. Po çaj të thonë, shumë më mirë të Shkon. lojë. O Kozak, nuk të shkon. Kush të ka dhënë këtë mendim që ta kam të shkon? Po qa kush, Edhe vetë. kush, më shok? E Po duket çuna, se ta di qa ekipi shkretit- kanë bërë tek Arsenali, Vi Williams Juniors, Lamine Yamal, Na, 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 Cristiano na, na. Ronaldo, në mes fush, Zhegrova. Me, e, hap një vitet, hap një vitet e në viteve 90. Po ti janë çikën një me pjesë- dinin, o Ka Noel Kozak. Ata Medini, je- o Kozak. Qa ka, Po, Kozak, ata je. je. O Kozak, Ja, je çave atë kryeto lojë. Kozak, O natën. Koz, Qa ke më kushë? El Medini. O më leje atë lojë, po. E lash. Po se të na lënë mua muhabet, ti të na thonë muhabet Po, këtë e, lojë. me, sot, fëmijë. O Aron, Pra Noel Medini. a pishe që ky e do Kosovës e Zhegrovën e ka qenë aty e di. O Koz. O, ky veç mos hift atje. Ku është El Medina? Zhegrovën. O, Ron, po ti çfarë mendimi ke, më? Rob të kam ble Zhegrovën vdek familja. Po kam, me thonë këtë në Kosova? Tallate bojnë. O Elmedin, ku je zama? I ta mbyll ta pi dhe unë i cigare rahat ta mbyll për kamerë. E, me këtë xhupin, me thonë të vërtetën, duke ti qik vrasës kozja. Po shok. Ti pshin traget, a moment. Ik për Sa për Itali. informacion është një nga xhupat më të frikshëm që ka Shqipëria. Aba. Është xhupi. Është xhupi më i përfolur. Është një nga xhupat më të përfolur. Për Kujton moment. kujton Kozaku se pshton plumin. Zgjë. Si gjupin me Harley Davidson, Aron. Për zotin janë vitet 90 e burë që ikishin në Shqipëri, shqiptarë shkretit me gomone, me trageta. Shefi videot në YouTube, nëse se ke pas tona me të rroba. Po prandaj e kam marrë më kushë. Kozak o si sherif. Normal do të me hap një GoFund për ne Harley motor për kozin me këtë xhup. Ata E do hapën një. mikrofon për Harley, vari Karin. O kusho, do e nimosh atë Klajdi nesër, se na tha Fabio. Jo, kushën. Pse? Edi na ndihmon Respekt për Kozak. Fabion, kam qenë tasha mirë, valla, po nuk e, Ha? edhe një muaj një kur s'ket mundësi një muaj, po nuk përzi më në GoFundMe për shësi se më fut kot, e din. E din, kam qenë gjithmonë puna. O Kozak, po çka ka ai klaj? Gjithmonë. Qa ka? Ku dëgjoj? Po si për çfarë? Ka ndonjë sëmundje? Ka djeg Jo. fytyrën. Gjynah për zot. Për Ka zot. bërë Bravo vajzë, na, qa me i Ka bën. bo Kozak, që do një të li qa. Ka gjynah vë vajzë, gjynah, po qa t'i boj unë? Sam Elvis Nashi ta shpëtoj. E di unë qa mendimi ka Kozi për atë. Po shok, thjesht nuk përzihem se nuk kam inshallah i plotëson Zot, e o Zot e plotësojnë GoFundMe-in, ama unë nuk përzihem me GoFundMe kurrë. Nëse më keni pa një herë, atëherë a din. Rob ta unë s'kisha qef, po qa me i bë Fabios o vllaj, me rob shtëpia. Jo, jo, nuk përzihem unë, se kam lidhje me të lajtë, jam kam po që përzi kur jam kundër GoFundMe-ve, përgjithësi. Ç'të Se thotë njëri që ka hallo, kush o, se me qenë Elvis kundër. Nashi. Te Po mirë o plaza. zemra vaj kam vlla për Zotin, hall ky hall ai nuk e di unë mrapa, për Zotin. Mrapa dalin jam jam, në gjë sekond, o kozak, a e të më gjuhë? Po, Për çdo lloj zonje të për çdo lloj zonje të më akuzojnë shqiptarët s'më plas fare se njoh veten teme. A më më thonë ke vjedh lek GoFundMe-sh për shtëpi të babit, nuk e përballoj dot si akuzën, ba me vra veten. S'di se sa më kupton o vlla. Rob ke drejt, pasha Dikun kokën. s'e ka problem, ama Ej, pa i kemi Lek më të murës. Të më rau me me kështu. Po shka shok se thot ai tjetër ku janë lekët e GoFundMe-t, jo po i vjedhi ky, jo si vjedha unë, i vjedhi tjetër, pjerrën ta është shok. Edhe arëm edhe një sen dije. Probleme ki pa doli lart, që na thuj ti këtë punë. O kush nuk do. O zotni, unë jam publik, o zotni, kam çu 100 euro, tash kush i ka vjedh? Ai ke vjedh ti, një kanë 5 vetë të bon, nuk e di kush i ka vjedh. Tani mund, ku janë 100 euro që janë? Si popull. Nuk e dua valla, ato akuzë nuk e dua. Valla problemi më më me këtë punë. Unë do më bëni pyetje, ma thoni një njeri që a marrë me GoFundMe që s'ka marrë akuza masive për vjedhje. Ano edhe porët e veta mi dhënë e tjere. Jo, jo, rob mos fol më aron, gjithë kanë marrë akuza bish. Po, unë nuk kam të thonë që kanë vjedhë me të vërtetë, o shok, po akuza kanë marrë me Bravo, me, me, shumë e vërtetë, po e vërtetë. A gjëna, vlla, nuk e dua atë lloj akuzën, bravo zotin. Nuk kam marrë pjesë. Plasi ka e di që thonë mileti, o vlla. Jo, Mileti jo, nuk akuza flet. do marrësh edhe ti je 100% i pastër. Po plasi ka e ti, ai e veti pastër në shpirt. Mirë, mirë, ajo është në rregull. Po që plasi ka e ti që thonë ti. Ja, ja, kush. Jo, jo, ti kush, o, tani ata mund të bëjnë akuza për shumë gjëra. As akuza janë, o vlla. Po vlla, je i pastër ti në vetë vete. Që Në qoftë se ti nuk ke dorë, o kush, o je i pastër, s'ke pse me merr. Okej, okej, okej. O vlla, njëri nuk e Okej. djeg, ti si e, kupton? Që të plasi karti se thonë rëp. As njëri nuk i pëlqen. Ka njerëz këtu. Po që do ta haj ky mafia, do ta haj. Mafia nda ndaj gjithë për gjithë me Aronin, bëjmë të tatuar. Mafia ikën sot. Kur Aratisën. gjithë, ne të presim. Aratisën vitin tjetër vi. O, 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 Ron, me buk me vetën, e? E, të keni ta kapje, o kush, o këtë, o kush, o do e punë. Akuza, më thonë, mu lëpë s'po më rrohet hiç. O kush, o po Po më më thonë ke vjedh lek GoFundMe, vlla, më mbam zemra. Muhabet mafioza që kanë punu. Kam i parandjenjë që do kapet këto ditë ky o Këto Aron. ditë do kapen valla. Qa kanë thënë ata, o kush, do kapet ajo? Aron, qa kanë thënë ata, do kapet ajo ky? O Aron, qa kanë thënë ata, do kapet ajo? Ku sa ke njeri Erdi gjoka, Kloni. pas kam O, bllok. o Klon, qa mendimi ke për Po GoFundMe? mirë, më rrosh tesh. Ishte që ky miri gjoka për ma. Erdi Kloni, ky komentuesi GoFundeve. I kam Po punu po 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 nuk është lavazher. Që se më ke pa mu të punu lavazh. Si se të ka bo ai Po. seni non. Sa Ti miri gjoka. Po dhe të punosh lavazh nuk është turp më bisha. Po çka kam Po nuk është më të, po se kam punu, o vlla. Ma mirë o me punu se më Ke GoFundi, më thuj, ke GoFundi. Po bro, Më rësh lesht. qa menon? A do mundshët? O, klo. Se di cilë e tha për juve, po mirë e tha ma mirë me punu se sa... Po Po ky jo, që më më shkoi kush të po- mesazhin pas pa të punë. Aru, se tha kështu, po pra, po ka thonë Eli, po po, Eli dash me mu dali një pro, mos një pak. Unë kam pas temin, ose po aty. E, si kjo është të të najtë, si kjo Po me është pas, më shok. A ke po kur të mbërrin njeri për shembull si që thojnë, leve ai që i dje ka punu këtu këtu, njeri Po qa ka të kesh lavazhe, bu, se keni bë Po kam pas, të kesh kam lavazhe pas, kam shqera pas, në kam pillë. pas restorante lokale. Lavazh kanë çuna gangsterra, bu. Di unë jo, Ah, fund ken Tiron ah, çuna gangsterra me lavazhe krejt. Unë i kam ra, ka dënë me mu, mu, me mua bet idiote, o burra, a kupton ti? Po edhe unë kam pas lavazh o kozak në Itali. O vlla, ja u kam ra kinga këtu më. Se di Po se sa e lavazh më ka, a, po, lavazh kanë gjithë çunat e bu. Jo, Po mirë, jo, kusa, po, ku që ka? Kupton ti? Po se di pse thot Aroni që shtu, se kur qa. Aron. O kozak, po, a më gjën ti mu kur të flasim? Ne kena punu ndërtim Aroni qifsha mu. O kozak. A i të më gjuhë? Fol, po. Në qofë se unë e ty të rahi nesër, për të zotë, se unë kam marrë bukë me ty nesër. Po, A din ti se njëta 10.000 fëmijë që Po. du në çunat, kanë marrë të unë me më shpik shtë dhe parzenit, o një, me më akuzu kot, që s'ka se s'kan çka me më bo tjetër, am kupton? Maroj për ty. Unë jam kam Normale, marrë bu. kinga këtu, Është gjë ditë, Unë kam marrë këto unë, ta marrë tash s'di çka me thonë. Jo, po që shtu ja vojnë, Aron, apo në gubën. Po, po shumë kesh në gjuhë shumë. po. Që shtu, a? Në gjuhë shumë pak. Që tash ta punit më mirë. Tani më mirë. Po. Ta, që, kjo, kjo, do me thonë që kjo që shtu me kjesh njerëz, të kjo është edhe, edhe te politikan dull. Për shembull, kur të hen dikush kryeministër, për shembull hen Sadria ose Albini ose Hashimi, thonë, a, u bon kë, te dje ka punu kështu. Po Po, burr po, njeri normal. duhet me punu diçka. A U, ketë për këtë kryeministra, a familje ketë Nuk e kam për tërë, por me po punu. Ketë s'kena po, lem s'kam punu bonga, Më shok se kam pas temin lavazhin, normal nuk e di se sa e të më kuptu. Po dhe Në qiro, a këna po marrë në qenë në Shkodës, më të mirë. Po ke një Po si milion cili lekë- kena punu, ketë kena punu ka diçka Po veç, se kam më për të, po njeri. Çka ka rëndësi ajo? Unë e pa punu për i men, po se kam më për të. Tur pa me të rra tjetër me të legenos, është plaka. Po. Fiks. Po janë turp. Po janë turp. Me të hangër bota marrë Nuk është turp puna se pun punon tër bota. Absolutisht, pajtuna Po e me. pa- Më ka punu ndërtim aty. Pasha Ke punu familjen, për edhe i ty tash e Jo, të more më po, një a di sa është edhe një sen, kozak, se po jam ndërpres. Që ky Aruni, në intervistë unë e ka thënë. Fol o Nesa më të plasi O ti- kujsi, ti po si duke- më thoshe edhe më shaj nga robt. He, Nesra ka thonë Aruni, më të punu me ashe punojnë ndërtimtar. A ke thonë Arun? A të shaj Po si herë më ti kom kujsi punu më shtur. në tem, po u, u kom shi kam punu në tem tos vonë, më shok deri vonë. Po dhe, Nesër është më. e ke thonë të Arun më burr? O kozak, Po punoj hapa prap kamerën. nesër, o vlla. Punoj prap nesër. Sa ka koeficientin? O 500. Po punoj nesër, mos sa marrë me 1.01. punu, unë, çfarë të folë, vlla. Po dhe. Më fal që po, Ka gole tu. më fal që po ju ndërpres, po e kam një pyetje për Kozakun. Ka gol. Bosh familjen kur ke punu ti ndërtim? Kur jetë ti? Në Itali Ka o dakor. punu valla. Po Ka qa punu. Italia më Kam punu ndërtim edhe. O gjoj. Po kujsi, po është Ka kishë punu, në valla, lashë, ka dhe punu si më aty them jo. shaj nga robt edhe. O kozak, ka autogol. E, po të vetë njeri kur ke punu ndërtim, o kozak, lihet i rob. O vlla, di unë. O vlla, kam punu ndërtim kozak. vlla, me rëp Sa shtëpi në ditë ke punu? Itali. Apo sa orë? Me rëp shtëpi 17 E kanë ditë kam ndërtu punu. karrierën e vet, apo ka 17 ditë. E, 17 ditë në ka vdekshin punu e kam kozokin punu. ndërtim se e ka ndërtu karrierën e vet këtë. Me rëp shtëpi jo, kam punu sak ndërtim aty këshin, anë më. Po si mori Ja, lekë se ishte më i shkakime. fort pronari se Valla, Kozaku. pas ke punu gato. po. Pronari ishte i pi dhe rëpsh. Dhe rra. O mafia, pse ti s'ke punu ndonjëherë? Jo, o peshin. Mafia ka punuar, punu ka ti, shtit e? sallame byth o peshin. Jo, Rrje, s'kam o, punuar në ndërtim, them, po në vende tjera kam punuar. Një sekondë o kozak, të lutem, një sekondë. Po. Flasim Ka gjithë shtit me sallame radhë. S'ke byth o punu vlla. ti vlla? O, o mafia, fol seriozisht. Për kokë të pun, për kokë të nënës kam punuar asnjëherë në ndërtim, o vlla, se se bëj dot, jo se s- Qa punë ke botë? kam punuar në fabrikë. Po Ka, kamerier. ka shtyp sallame byth o vllai. Jo, po 3 muaj kam punuar unë o peshin, se kam hap studion pasaj vlla. Sa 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 vite ke këtu ti? 15 vjet. Je me familjen këtu? Po. Po që gjithë më kam punu për le, edhe, Jo kam punuar në fabrikë, unë se mo jo. vlla. po gjithë kam punu. Po s'është tur puna, unë punoj akoma pe qins. Edhe jam 25 vjeç dhe punoj, jam 60 deri në darkë dhe të dielave. Po që kam punu, kjo peqinca. Po s'ka turp të punosh, o, vlla, ç'a? I ka punu një. Po të punoj, mo. Shtypjes. Ma si pas ke punu ndërtim e kam një pyetje, a është 3 zoll 2 cement apo 2 zoll 3 cement? What? What? Elmedin, what? What? Unë e di për një tema kush, më thuj mu. Do tjera i ki bërë gjitha punët, a? Po jam mjeshtër më për kryet familjes. Vlla, po që ka ja që i bëjnë të bëjnë si bëjnë si Po lëse bëj si njësha punon e tërë bota o pe qins, po. Bëjnë si deputeta, tha, ora. O shok, unë jam mjeshtër në tim, o vlla, qysh më thëmë deri që ati, për zotin s'maj lojna. Ke firmë tatën? Kam pas, deri vonë, se më rash mend, ta s'mujta me mojt. më. Po vlla, po unë kam gjithë shokët që punojnë ndërtimi e kanë lëk 100 motra. Po O, s'është shok, turp unë për e e prap, o pe qins. vlla. Me ndërtimi kam unë shokët. Ah. E dishe lek, po vlla, ja 100 motra. S'bojnë lek me llaçe tulla, o peqin. Po, S'bëhet, s'bëhet, jo. me që bën lekët? S'ka lek me llaçe tulla, o peqin. Me që ka Atë e lek? thua ti se je ignorant. Po që lek, ka lek këtu? Po janë sa të hash këtu ti. Po po da shikojmë. Këtu dhe jemi. Njerëzit po punojnë me shiko, madhe, shiko. s'po bëjnë lek o peqin, ti po thu me llaçe. Unë e di, Kush ka unë e thënë di. ty që ka Jo, jo, lek o, malli? Kush ka Kozak, thënë ty që ka lek? O kozak, mos u ba i pa drejt, gjo vllajn. Po s'ka lek me llaçe tulla, Kush ka mos ja thënë ty që shira ka të lek kushtë. malli? Çe me ça ka lek? Po punon Çe me s'ken ça të ka bë lek, lek, Kozi, mos i çe? qini rëp të bë. Më rëp Çe me që ça ka ka lek, lek, Kozi? valla, se s'maron Po kur. s'ka lek, ka lek me jetu. Ja, burr. o por fol me kozakun, fol me muin, o çun. Kot ma bet. Imobileria është leku më i madh në botë, o shok. Ndërtimtaria. Valla, është leku ndërtimi nuk maron derisa të kesh jetën. Pa, ka, ka një gjën, ka arrit me kanë të Po nojë. pra, po, po, bësh me herje diskale. Okej, po kështu është ndërtu Jo, jetën, ne se kem të na punëtor, bona. Po o, herja kozak, diskale. ka lek punëtori i shkruar, më kozak. E di, qa di ti për herjen diskale? Hë, qa di ti për herjen diskale? O zot. Po kozak, gjë mi sekondë vlla. Boll ti o pisku na qa kare Po ti jo, gjë se po bëj po si jesh. Po ej, po bën të dytin o vlla. Ça ça shembull do t'jap zoti, thua se fëmis nuk bëhet lek në ndërtim. Po qa ndërtim kari o burr. Po nuk do jetë Karin TikToku ti të fëmija im rjetën punon ore ndërtim, kozak. unë ja, unë ja qiro ti pres duar. Po s'do jetë TikToku të rjetën Po ore. prit valla. Po shile Prit sa ka e ka. TikToku dali qi motrën Po aty në valla, Europë, se që në ke në ndërmend bësh ti. Nuk po më Në unë rëpshi TikToku qi ja. motrën të shit copa në për rrugë si me shit shumë çakizër. Që do Po po thamë? po sa më unë se TikTok me ja qif sa rob dhe ti që ja hapi. Ne kena bë lek dhe pa TikTok, o peqinca. Da shikojmë, prit. I bo Në Europë të motra aty peqinc. me çka Vesh ja hypi avionit në Europë, në me motrë, drejtoj të në Europë, në peqinc. A si lloj leku. Ta tregoj unë ty. Po vetëm ky Për për i të presin në Europë. A si Për i lloj vit. leku, po po shoh. Po po, asi dhe lek. Po shoh si ti gjitha. Më shoj lopatës, bablok. Po të bë lek, që lek që, a si lloj leku, zero lek. Maron. Është edhe me të hecme o ti peqinc. A kam pas... A si lloj të hecë, ma vlla, po si lek ka dhe nuk të hecë. Maron. Po. Ta që e kam birën mjekër, se ke njoni ju ka bo fikacion, që po shumë gati. O kojshi, kanë me të kap ty o ti kojshi. Po, shumë kohë. Është qep ti tani. jo. Sa o koeficienti? Ka Po, gol, shumë kohë. Unë kam delix. ka gol. Ka të mafje në bu, si s'po e kap në njoni më bu. Se po thotë që kjo, Aron, po thotë që Si kjo, s'po ngec me në njoni në bu. Se po ko që më realizu komenti se kështu. Po, se Ja, si ka mundësi më çuna që s'po ngec me në njoni. O kush jo është o zoni shumë keq të vjet. O kojshim, i ke bllokuar mikrofonin, ja, me 20 telefon. Ej, pas kanë më na ko, po tham të treve që të kështu. Po dhe ty spori, Arunin të na kozokin. Harunin për çka? Se di që kjo po thot. Mirë, po, po, ka, po kush e ka, kush e ka paronin? Kush e ka paronin? E kanë men, jo vlla, e kanë men. E kam po. Men, ja. Jo, a, a jeni këto grup për me kap kojshi shope, nga? Jo, Kojshia do kapet, po do kapet. Do kapet në besë. E, po sa, sa ka koeficientin mafia? Mafia, sa ka shumë? 1.8. Pjesë të parë. 1.5. Në pjesë parë ka gol, 1.8. Gjithë lojën. Ti e ke koeficientin 8, o vlla. 8. Kozaku, Kozaku e ka 0.2. Për zotin e ka 8. Ku ka për zbel Kozaku? Ja, S'dalëm fare, ku do më kapën më? Qenë ka 12. 8, 8 koeficienti, mirë koeficienti. Mafia si shkojnë e ditë ke studio, a në bëjtë Mafian e kapin, e ka 1.8, 1.6 po. E kam koeficient të vogël nëse jam publik ore Kozak. Po vlla, di se ke koeficientin e vogël, se ti ke bazën o vllai. Vin te dyqani, vjen njëri sikur është të bë tatuazh. Po. Fut karin. Po problemi është me ardhë te dyqani. Aroni e ka shumë koeficientin. 5 metra ka Aroni. Ore jam afër karabinierit tu ore. Është shumë koeficient i lartë, s'kapet ky lloj koeficienti. Është shumë i vështirë. Kapet një herë në vit. Afër karabinierëve, ore. Nuk, nuk bën dot lëvizje njeri ore. Ky mafia ka të vogël 1.6. Kapet kojshia ka 1.2. Ah, 1.2, 1.2 pak është burr. Kapet kojshia, kojshinë e kap kollaj. Kojshin tana? Kojshia kapet. Kojshia s'kapet e zemër sa unë jam burg shtëpiak. Ka të me aran, aran. Ky kapet kollaj. Ka të po them që edhe unë jam, jam shilë që të më banesë. Oh. Po Aran. I thash Kozakut, hajde thash te to, thash Bostani, thash po të preku, po të preku në kush thosh t'jepi 50.000 euro. Kur i thash 50.000 euro, tha për 50.000 euro tha ja shirë rob vetës. Jo, se sa dhe shumë budallë që atë. Jo, ashtu Kozak, po që janë të çuna të binin të të ty, pa, ja morën 50.000 euro. O Kozak. O Kozak, thot njoni këtu Peqin se ka 1.1 për ta kap për kari. Ah, për ta kap nga kari. Shive sa e rrezikshëm, shive. O Koz. Shiko këtu. Ai ko më çuna me flet, më sa kozën ka o ça ta vjet trapi të lujt PlayStation ato nejt me ta. Ik më natën e mirë. Jo, më sa të lozë më rëbja. Natën e Po se më të lozë, më iku, po se më të lozë më vdekshë. Ah, mirë. Jesi Aruni. Po kush, po se më të lozë më burr. Po hiqe e të, vlla, hiqe PlayStation. Si edhe Po, kalamajt. Ora me këtë mafia, si do ja bëjmë? O kush, hajde futem ose e lash, isha të pa, vllai. Tani ju jeni gjithë pas fortë, Isha tu. Isha tu lujt. Shif si e prek. Si jam të los dhe e merr prapa. Më thoni në i sulmues, jam do me ble në i lojtar se mu shiti lojtar pa dashun këtu. Më thoni në i sulmues, se do Hiqi se do të gjykur dhe lo burr. Qa? Harry Kane, 33 vjeç e ka. Ta provojmë e ble Harry Kane. Ble Vinicius, është shumë o vllai. Po më shtrenjtë ai. Shife, shife, sa, sa kushton? Sa kushton? Harry Kane. Topa. Shife, sa kushton Ronaldo aty, shife, se e di. Ronaldo në kam në ekipe, po. Almedin, po qa kemë Almedin? Fal o vlla se miku gishti o burr, fal. Po gjynë i mace, po për gabimin që bon. Miku gishti o burr, fal. Qa me të thënë vllai? E, me të 165.000 e bleva. Me të gërdhej. E bleva Harry Kane në çuna, 165.000 euro. 165 milion të thash euro. 165 euro, 3 herë me shku në të tu. Shif mos ka ndaj zbritje re. E kozak. 3 herë me shku në të tu, Harry Kane të di. Erdhi Harry Kane në çuna, ato e prit gjithë Arsenal. Prit ta shoh. Më rëp shpi që kërë. I qa është të bëmë? S'ke dalë me prit apo? Që jenë Si janë kampion. duhet prit trajnera, lojtarë. Ky është Jo, jo, trajneri. janë t'ja bo testin e, po. Testin listur. Që, që në Arsenalin e kos? Arsenali. Të i bo foto bishës. Pas ke blejt lirë, se plak më ke. Qa lirë me 164 milion. Pas ka shku. Pse nxorën bank o burr ata lek po? A e shef, sa lekë ble. Para mendo ti kishe 164 milion euro kas. 164 milion se kisha ble këtë pillë motra me di se kisha vdek. Sa do kishe bo me 164 milion? Qa do kisha bo? Kështu për për radh parë kështu. Dhe kisha qim motrën, o vlla, qa do kisha bo? Kisha qim motrën. Ja, Po qa do ish, do ishin hapat e para që ti kishe bo? Hapat e para do blija një kompleks komplet. Qa kompleksi më bo? Komplet pallatin, komplet kompleksin. Tani, Edhe do jetoja me ca njerëz që do i zgjidhja unë. si prafërsisht, a ka në një këtu që kishe marrë me vete? Disa. Disa. Allah, me emra, Allah. Me emra o burr, me emra. Me emra. Po. E ka dhe sot telekomandë. Lenzin e Bedries. Mafia më pare. Mafia është në top lista. E di mafia. Se pranoi Aroni atë ofertën pa. Me i gol Pare 5 gjë. euro ti 500. Një Lambo kos me tablat Kozak 69. S'ka surrat këtë për Lambo. Ha më mafia, kam surrat për shumë gjona, po ti shif surratin tatë, kar i bën një tatuazh, vaj kars. Djali 35 vjeç flas PlayStation. Ja rap O, në po, ti. jo. Fusim babaj. No baba, hajde vlla, tu ti kuan. Ti kuan? E, sa qesh të kam, O Allah. baba, nise live-in. I shikoj të video të këtij, Allah, u marrë barku me dorë. O baba, hajde. Blondim Kozak. O baba, hajde live. Tu ti kuan. Kuan ti? Çoj live-in baba. 150 euro, thot mreti. O, bajo. Me babin. O, E, fol që bajo. E tu ardhë, o baba. Bajo, atë. O, bajo, futu i sekond boje dhe i. O, o, kozak, fut me babin ore vlla. O, koz, o, bajo, sa boje vetëm një herë dhe i. Ja, pa, po s'po vjen babaj. O baba, do vish live. Fut e qik bajon, fut pak bajon dhe boj bajon një diçka, jam shtyrë për zotë. Po kje pra se nëse hap kam, vetëm bëhet edhe ik pastaj. Jam shtri. O kozak, leja telekomandën për zotin ti isha aty pa flisë një gërman të kohë. E lash më. Po kush ja, kush ja shoh, e kam një pyetje. Ha? Kozakun e fut me morë, po, Kozakun e morë, e morë e pen Kozakun, po arsye pse e lëshove prap. Me bo kamerën të dytën. Se ky e mori pen Kozakun. Po pra ky. Më dhe pa thua. Ky është ai që mori pen. Ky ishte ai. Si me bo kamerën të dytën. E, kamerë pse dytën, loto 20 milion me fitu. Po baba, do vish live ore. Kamerën të dytën t'i bojmë do pore fasti, Elmedin. Po. Edhe të bina Kozakin të dytën si haopi. Ora. E bëjmë bashkë. Qa patën këta që ardhën në në Kosovë? Po, po dhe? E, a bëjmë një prank bashkë. Po, po vim të tu. Po Kozak, përfitimet zë. Po ti vjen, po ky s'vjen. Po ti, po ti të to vjen, o vlla, po ky s'vjen. Po Kozak, qa intervistat kanë bërë ta? Më na Po Kozak, ka. po Kozak, po ti qitë Suzanën e të dash të dashurën e mafjes. jo, mos e thënë zoti. Ej. O Kos, qa interviste bëre, vlla? E, një me Kozoki ka, pre, ka, ka premtu një intervistë ka me Ku mund ta shkojmë intervistën e Kozakut? Të këna, po, që o të zë. Në tuve. Ku ishi e shoh e këtë nxon mikrofonin prap me të kisht. Kozak, ke premtu Qa një ke? intervistë one që keme, keme bo tatuazhu që kënë edhe Adem Jashari. Po, Ai ka 13 vjeç ka qenë, ka thënë ashtu. ball tjerë, varit kars. Ja, ja, ma fjalën e ma. Okej, inshallah. Ore, ku mund ta gjejmë të intervistën në YouTube? Po, YouTube këshia shoh Kozaku e gjonë, ose veç Okej. Kozak i dalë. Po mafia është, është Ka jemi shqiptar, Po s'ka Kozak kishim nuk Kosovë. jesh mirë o vlla. O Kos, Qa? nuk nihesh mirë o vlla. Do ju më Fiber. Nuk nihesh mirë o Kos. Asa mirë një emër. Jo po pyeti, mi mor vlla të kallzoj tani, çfarë më thon? Do blej granit gjakën në çone, do blej gjakën. E, na mërzit, o Kozak, për zot. Në rëp shtëpi blerja funit është më vdek familja. O ik. Peqinc, Ah, unë s'jam të e një mirë o burr. O Kozak, ka nuk gjohet nga gjupi. Është I ajo. ka zënë pamjen gjupi. Ha? 4 minuta intervistë është? Jo, ajo është kamera tjetra, po, ajo 20 ka 20 minuta. E që ka rrejt Kozaku në intervistë? E shumë e fort ka dalë intervista, ka dalë super. Ka dalë Po intervista. s'kam rrejtë ata. Që përfitimesh ka intervista? Dërë, dërë përfitime. Po baba, do vish live, shumë mirë një është po, po është vari kars ky vlla. Po pse s'vjen ai babai, po çka ka ai babai? O baba të kapi salca. Kallabal, kallamari me saltro Kozak. Kalamari me saltro baba, pse s'vjen, po ne të kërkojmë. Jam të e pa pse i ra audienca Kozit, pa rova se 500 veta blogi kam qusa. si ka... Shikimin që e pa si janë. Në 550 janë giftera. Prandaj si jesë një lojrat sot, Jelben. Vit me level 40 ja u futa blog. E bleva dhe granit gjakën e thonë. Mos do t'i bie i frangë. O granit gjaka, do ta marrë vesh në Shqipëria që të kam ble te ekipi Arsenal. Po çuna, shë ku bleva granit gjakën. Pa, aja pes shikimin Kozak. Që u e keni shkallë, sa granit gjaka. Dhe. Shikoni granit gjakën, sa e bleva o çuna. Granit gjakën te Do Arsenal. ta kishe bler të parin këtë, O Kozak. Kozak, po thot Suzana, kesh pak. Ne me sa ku ka bo kohën e Covidit që kjo... që Kaloj kjo ka bo që- paranoja Kozi. O Kozak. Me sa ku ka bo Ju e keni granit gjakën, sa e bleva. O Kozak, ta O granit gjaka, e shef që të bleva, më rëpsh. Shi sa le kam shpenzu për ty, numrin 7 gjaka. Ri, iko Cristiano Ronaldo. Pas ka ikë Ronaldo nga ekipi. er. Granit O, Xhaka ta ka marrë gëzosh. numrin e Ronaldo. Jo, dhe me sa ku ka bo. pas të pagu mirë. 15 milion Me euro sa, kam blerë. o Kozak, Granit. po më duket ku ka bo që kjo kohën e Covidit se qysh ja dho ka boksin kur i fal ka. A ka mundësi që kjo që kjo të dhe? O Kozak, qesh pak, se tha Suzana. O Kozak, plotësoje ti dëshirën Suzanës, qesh. Ik Ronaldo nga ekipi. Se ke dhënë rrogën apo? Salca. Jo më ka shku 43 vjeç. Është plak Ronaldo, po jo më që është plak Ronaldo. Jo, Kozak. Havarë se na çape kavi. Ai Kozak, ej, pyet. Se me ky kojshia, kojshia ta marri Klevisin e emision, o vlla. O kojshi, pse se merr atë Klevisin në emision? Kush është Klevisi? Klevis Çela, vlla, Çela. se i ka rënë audienca këto kohët e fundit, na i ndihmo pak po munde. Kush është Klevisi s'po njoh vallai. Klevisi është i cunë që është Ajo shumë boksieri më i fortë në sukses. Shqipëri. Kush? Një nga boksierët më të fortë. Boksieri një nga më boksierët më të fortë në Shqipëri. Po, more, po, po. E bojmë sa problem. Ç'a bën ti drejtë? Ç'a bën o? Rri më drejt si njerëzit. Ka kë budalla. E vetë nga po. Ti ç'a bën o? Shqipe, ma. Prit, prit, rri- rri me këtë, rri me këtë, prit, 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 prit. A, Me këtë jam rë, deri në fund. Prit, Jemi prit. çe ka djali? Qa ka djali, i dhem, i dhem. Mo, s'mi vajtën Albetit. Si vajtën do të cunit. Elmedi, Ka kalu gjuhi i të- faraoni era, bur. E, Ma ka se kalu, kap. ka kalu Si e sa ke temperaturë. bur, të po për i faraoni. Gjuhi i faraoni. Jo, nuk, nuk e kam, nuk e kap. Që të thonë? Ka më por shqipe. Kap, ja. Do shme shku me ftyrë në mes. Si bën o vlla? O Gëzak, Ore, sa vjeç Kozak, je të kapi ti? salca. O Gëzak, sa vjeç je? 21. Ti e ke 40 vjeç Gëzak. Ti 40 vjeç si që bën, si që gjestesh bën. Ej, Elmedin, Kozak edhe mafia pëlqen. Po shkoj për t'ia huti gjomën e Xhenis, ta kam Respekt, gjyre. vlla, Natën e mirë, vlla. respekt. Mirë. Natën e mirë, Kozak, Natën. po më shumë. ej, Aman vëllai. mos ik vëllai, se po ik e shia robt, me u bën nanë. O Gëzak, hiqe këtë bursën na na Ik, mërzit. po ç'ke më Na vëlla me çmendo, këtë? po. Na çmendo, kas. Kaloni mirë, Kozak. Ik, ik vëlla, trujt. Kalofsh mirë, o vlla. Hajde respekt, kalon më shumë. O Gëzak, hiqe këtë. Po ç'ke më lëshire ka ç'ashtu të pengu më burr. Pa kena telefonin afër, na lë. Po na trollos, o Kozak. Për zotin vini një të tjetër. Po mirë, na tjetër. Ua. Vjen ti. Olci e pëlqen. S'ko Olci, futi që Olci. Si qa po kjo? Vlla, ke sa normal, o vlla, për zotin. O kose në gjem vetja si kur kemi akuarium në shtëpi, o vlla. E, Ja na çave karin o mafia, këtë jo, atë jo, ç'a do ti, ka. Të Na kapi këtë. salca dhe Kozak. I tha, O, mos, o Kozak. Mos, o vlla, se jemi... Qa Ja ky është kozi kur ka qenë 5 vjeç. Gëzak. O Gëzak, po qa ki ka, ki kalun temperaturë ti? O vëlla, këtë jo, atë jo, i qitë e rotë. O Gëzak, po na lovën asyt më vlla. Na më vajt vej figurë. Vjen figurë. Qa po drek barki? Po më të pi i, i cigare më një 5 minuta. Po e leje më mirë kështu, kështu leje. Mos s'din atë gjë. Qa ka djali? O mafia ki menjen me rëp shtëpia. Piko pestota. Për Po zotin, ki o të zeza kam. me rëp shtëpia. A di vlla ti. Dak, unë ti të them vetëm kaq që ki e menjen, E, vëko Olci. Jo, së shortë ja fuzin kota peshin. Qa cigare pino, kas? gjermane. po. Eva Slim, se Eva. Prit asha? Loj vë Olci. Po? Me kë është live? Hë? Me kë është live? Nuk e di. Jo, mo. Ora të qenë, që të tosi. Ku shkoj çuni? Ja ka çuni. Çuni ka kalu temperaturë. E, kozak, që ma kujtove tani, du me, du me, du me dit një gjo. Ka herë kur hy te live yt, nuk dukesh hiq, po prap ja bën, o Elmedin! Qysh më shebre bu. Po kur të kesh shok tjetër një Elmedini, del emri aty. O vllai, është 4 metra larg telefonit, futem Ah. brenda. O Elmedin Jashari. Në që top list? S'kam ra E në ka gjatë akoma në herë, të po s'ke. sot do të bi. Bi flej, gjumë, qohem nesër, futem prap te kozi. O Elmedin Jashari, s'kam ra në qafë në herë. Fut top list. E, ndërkohë Kozaku si të fel. Fare në gojë. E, Elmedin, ndërkohë, ndërkohë Kozaku si të fel në top list. Rri aty si bëtë dhe shiko. I duhet 5 kë për të bajt top i pari. S'kam ra në herë në qafë, o burr, futi lua. E, as i herë, as i herë s'ka. Ja, Amerikan, një luan e dalim e në orën 3. Ora 3 fikse daj luan. O kokaz nuk u përgjigje për zotin, po du me ditë. Si ka mundësi u vlla thjesht 4 metra larg telefonit? Peqin si tha të çoj. E gju peqinsin vdek familja, rë bë me vënd sedër, me rëp shpije ma gju. Gju e peqinsin. Po pse unë a se gjuja? Jo, se gjurë. Po ti thua ashtu që me gjujt, me ta për. Se gjuhët jo, Elmedin, Po nuk e thuaj gjuhët. O, pore, o peqin, a do e gjush ti peqinsër? Po gjuhët jo Elmedin e dytë e gjuhën një. Ja, ja, po e gjujti peqin si ja futa lone. Futja o peqins me rëp shpije, mos, mos më prej mbesër. Futja o peqins. Bes, ja po. Futja o peqins me rëp shpije mrapsht. Kjo me të premen bes o shok. O e gjuhë në që ka me gjithë luan. Ja, e gju peqinsin, shife bish. Gjuhë e peqins. Gjuhë e peqins, e marrim këtë. Futja me peqinsë, pa gjuhë me peqinsi me rëp shpije. O Kozak, më ke qarë kari, na, unë i kam ato 400 euro t'i gjuaj. Po e në ti, qoa si në lqef. Po mirë, po e qovon, a do e qosh peqins? Ha? Po e gjujton, a do e qosh ti? Unë dja qenë mjest. Se i bëj ndëm dy tani o Elmedin. Po i bëj mëngjes ndëm. është mor burr. Jo, jo, i Ja, bëj ma ndëm mirë, në orën mjest 3. herë. Mjest Lejeni herë, ma sa çuna, bi mos u- o besa. çuna, lejeni më bu, lejeni, nuk ja u du, majeni. Në masë, ja, e dja gjim se gjinaf. Gjinaf. Un po e gjujta un, le ta gjujnë edhe peqinsi tani direkt. Okej, unë dja që sa dali vesa. Sa imi lagët. Unë që luan kështu, nuk që luan o... Do të keti qik fresking. O Elmedin, po me mu talleni o Elmedin. Ja, tani, da. Jo, Po jena Elmedin. tallë me ti o burr. Po Peqins, Elmedin, Kozak, të iki unë? Prit ora, piç, ku do ikësh ti? Po ikin avioni, dhe piç kë. Se natë, në mjest dhe i kështi? Tani jo, direkt. Prit ora rrjedhi çikë. Me që të ikë? Me tren? Po na follow bro. Kisha po. Në tren, po Peqinsi. Në Qysh auto. El, qysh Elmedin? S'kisha pas follow, bo na follow bro. O, që në? Po një pas. Edhe unë për zotin, ja, të të zë mos e ti. Po s'na. As mafjen se paska, më, mafjen. Jo, po s'kemi bërë të më vllaj direkt. S'kemi Po që qenë do live me të një. mafje piçkën, o. Ta kena se e kapi më të më ta marrim me të mira kështu në. Miri, Aman është se ta kapim këtë, ai që do kapim mafjen, ka i super dhurat nga mua. Peqinsi e di kur i unë. E, po ta thot me kunjë peqinsën. Ja, fi, e di, e di se kena folë në privat, ne. O Peqin, s'po ta thot që gjasme e di ku rri, po me dash Jo, jo, si, a intriga. gjen ku du, ta kupton. Po kozak, si dil e dil, dil që ka me gjukë, se ta A marrë kupton ku është intriga, që gjasme ti e di ku rri, hajde. A kupton? A kupton ku është intriga? Kena shok të përbashkët unë në mafë. Që është i shpirt. Vin A kupton vetëm. ku është intriga s'vin e që- pyetur. E, a Kena kupton ku shok është të intriga? përbashkët Po unë e ti- mafë, jo, o Po, kozak. po le më qa shok për bashkët, a kupton ku është intriga që thot ai? A në gjona ajo? Jo, si lloj intriga. Ai pa Si thot intriga troç. është. Jo, jo, ai thot troç. Ti e Gjëqik. di ku rri unë, thot. Kur dush Po hajde. jemi lidhur mirë, o Enes. O Master Sig, go Lions, please. Që nga pa shef djali, po thot ai. Go, Mr. go. Singh, go Mr. Wayne Singh. Lions. He, he never të ka rënë qaf në herë, po today, Thuj Të ti, dej të të njëri em qafë. today, futjani, s'kena rënë One njëri në day- qafë në anglisht. Bravo, Mafia kozak, që do thirre të ash, kokën. që do të ash E karën do gjujt, të jo ash. kozak. E këtë sigurt. O kozak, e gjujt një gjoj. Po të zirë kokën. Qa me gjujt më që i duhet ato gjona. Pse? A pse në lekta? Gur, gur bëhet kala, jo kozak, po të zirë kokën. Na thoni në sulmus spanjollë çuna. E ten, në fut... eh, Ç'ta ka gjetë me këtë budallar. sulmus spanjoll. Po. Po e kamër Jamal Williams, në i të vjetër, që është 35 vjeç, 30 vjeç. e Vjetër, larg. vjetër, fut, fut strategun. E kam Nico Williams, David Villa, nuk është Morata, Dama- e kam Moratën. e, Diamant. Sa e shita. Merr diamantin, diamantin blu, në Berati. Strategun fut e qinë rote. Vidalin. Sa të lojt gjithë ikin, o bo, 20-0. Po Kozak, se ti shumë lum, lum FIFA shumë kështu. A din atë shprehjen EA Sports, it's in the game. EA Sports, it's in the game. Po e the këtë fix si ai të shoj çat dush. Gjy, ai Po e gjy Luan. bëre ma mirë se unë. Po e bëre ma mirë se unë. It's in the game. EA Sports. Po del me fytyrë o burr. Ja, di me fytyrë kozak. Rota e ke patë. EA Sports, it's in the game. Po e the, po e the më mirë se unë t'japi çat dush. Thuaj e herë ti, pa që ta ngjoj. EA Sports, it's in the game. Si e bënën me dini, unë. Po e pra, the kam më në mirë se telefonin unë, tjetër, ty o lana i mafia ke. karit. O mafia allët karit. O, piçka, U, po jo, qa kaq. kja po. EA Sport. It's in the game. Po del me fytyrë o burr. Më thoni në sulmus spanjollë, burrë dhe mrapa dal me fytyrë. Po të merrte blete babën, babën e Jamalit, e të me feferitat gjata. Do blej Alandin ata. Merr gjyshen, gjyshen e Jamalit dhe të me shamin. Apo marokena janë, dhe ne nuk bën. EA Sport. It's in the game. A do e thuash apo EA fute Sport. mar, fute David Villa. EA Sport. It's in the game. Po del me fytyrë o shok, me fytyrë. EA Sport. It's in the game. Ja, se bën e mirë. Merr gjyshen e Klevisit, thot bajo. E të me shrin. O, bajo, ris do futesh në luftë. Bajo, Bajo, janë pa dyta. luft. Bajo, janë dyta. Janë Që sa sa shpejt mund me fitu lan me një shprehje. EA Sport. It's in the game. Në tha o Elme Denisja. Ja, u marr çfarë. A sponsor. Pa që thua... Peqin, se me din, kozak, ika, natën e mirë të. Natën. Da, ma. da, da. Ike se na çave karin, ik. O, o Elme Denisja, se e tha më mirë se t'japës... Ja, se tha ma mirë se unë, Po por ku, s'ka o, shans. valla, mu më pëlqeu më shumë e Kozaku, nis. Ja, do e pyesin njerëz këtu që janë. Okej, ja, shikoj EA gjithë. Sport. Që në ke? Po pra, super tha. Qa super, por asgjë. Arab shpije super, rab të motra. Greca çao kokën kot. po. Gjynaf, më. Gjuna vdiq. Pasa vdek Greca, po tha. A? Pasa vdek. Gjynaf, po. E bën zërin si papagall. Çao Greca kokën. Gjunaf, gjunaf vdiq. Gjynaf, po. Prit ta shikojmë herë Greca ka qarë kokën. Prit ta shkruaj. Ja, mos. Greca. Publiku ju A prezantoj e me thot kaq nga para. publiku. Nuk ka gjo Greca. Greca. Jo Kozak, si më e kërku? Greca për Jo, mos zotin, është e vërtet. për zotin thot, po po. Ose ka ramur burra vra pak i qikë, ndoshta s'ka gjë. Kanë gjithë Qa Grecën? gjujt me majl kanë gjujt. Po jo mër mos rani o komentuesi kanë gjujt. A kanë gjujtë, Ka rëpë? Po jo mër po. Prit sa e marrë në telefon. A pas kanë gjujtë me rëpë shpije, se pa më shkruaj dhe njëri në Ma WhatsApp. ran Pas nga kanë gjujtë. krevati, qa gjujt më po? Prit sa e marrë në Grecën E gjërë. pas kanë gjujtë me vërtet me rëpë shpije, se më shkruaj në WhatsApp. Po mirë më e ka qa vet o burr se A Prit kanë sa e gjujtë? marrë gjërë. E marrë në direkt Grecën. O e pyete jetë, kanë gjujtë thuj. Dhe i them kush ka rap. ka qa vet mër burr. O Vis Kosovë, o Kardat. Shpejt o zë e Kosova. E, kur të vish lek në Itali, o Vis? Ne pas kanë gjujtë Grecën, o vllai. Se hap Greca, i shkon, po se hap. Për zotin e pas kanë gjujtë, se më shkruaj në WhatsApp. Pas kanë gjujtë Grecën, e Ka çunë. gjovë. Është qa me kërnis. E i ka dhe unë natën e mirë o peqin, so kazak natën. E pas kanë gjujtë o peqin, se që ka qa Greca me vërtet. Prit se pa marrë në telefon. Kanë gjujtë Grecën, o vllai. Jeta është shef, ka pe lajmin, është gjujtë Greca. Jeta është shef, nxirre lajmin nesër, gjuhet Greca. Është gjujt. Gjuhet Greca me lastiqe. Pol Nazari, ku është? Po, po. Ku e? Pse se hap kjo, vë? Jeta është shef, lajmi flesh, gjuhet Greca. Sa u gjujt, s'ka 10 minuta. S'map telefonin, o vlla. Është gjujt me vllai. Po nuk e gjuh kush Greca. Po për zotin është gjujt e burr. Po që zë zotin, kush? Ora është gjujt Greca o vllai. Me rëp shtëpi është gjujt Greca, vlla, është qa. Është qa shumë çuna? Habe, habe plagën? O Gëzak, po të shkruaj Vis Kosova. Respekt O, Gëzak. të Vis. O Vis Kosova, respekt. A është i vërteti apo fals? I vërtet. A është ai i makinave? Në peqinc? Hë? Vis Muli, Kosova muli, që ka makinat. Muli Sarova, o vlla, shok Aleksi. Ha? Muli, harrova. Ah, Flamuri, tha se the, Vis Kosova. Harrova, valla, vis, no, më më doli që jemi vis. më Flamur Kosova, thuj, valla. E, pra, po kam doli që ky. Po më po nga që njifet dhe ai çuni tjetër, dhe ai Vis Kosova njifet. Po vis Kosova kush o? Është i çuni që ka shumë makinat më të shpejta në Shqipëri. Të bëgarat, po, po, po. Edhe Flamuri s'ka gjo, jo, i Ferrari, i të atë në në këto tjerë. Flamuri rëp dhe modra është kardarë. Është kish në lashit më lënë lek o 500. I kam dhënë provat unë me Flamurin. O, flam, o Flamur Kosova, o bablok. Këtë Flamurin. Rëp Flamur Kosova i më lënë lek njerëzit në në modër. Okej, futë Flamurin këtu. I kam dhënë unë provat, thuj, po jo. I ka dhënë provat thuj rëp. Jo, jo, unë. Aha, Futë pak që thot. ja të vi. Që e live? Ku është? Ky që shkujti Luana, Kurora zë. Në çuna regjistroni për këtë eventi. Që vend? E loja, Që, që ke lojti? Që të boti, valla, je të pi bar, që të bo? të pi bar. Të pi bar në bar. Po ti çaj të bë. A erdhi ai? Edhe unë të pi bar. Qa u bë me klevin, ma mora vesh gjë. Mora vesh, po nuk flas ka. Qa ka më se s'ka në gjë më fshehë. Sa është mirë me fol. Po, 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 s'ka në gjë se. Sepse klevi ka vrarë robë, po. Rest in peace, thot Greca. Greca ka thy të thot. Qa thot? Ka thy Greca komin e karrikës. Privat. Nëse qa s'do të bëj, Greza do vrasi veten live, ti shumë marrin me. O Peqinca, Azam. ku i ke më? Që që këtu? Qa u bë? O, po që nëjtë? Duke pa ata dritat tuaja lart. S'po të shoh Terezi. Që ke fort ky bar. I çokoladë. A kam pa shaka? Mm. Ku të bane, Po mirë. çokoladë ka në Shqipëri? S'ka, s'para ka. O Kozakun ku i. Se s'na i datë çik. Po ti po lu FIFA, më më të Më rëpshi mua bet jam të po, më po. Që Jo, ja po rëp nuk ti. ka, po nuk ka, nuk ka lezet të dalësh ti, tregosh prezencën e gjupit. Ash- O be. Duhet me xerr gjupin, o vlla. E, po nuk të më thy gjupi, nuk o i ronë. E, ti, nuk, e, o i gjatë, e gjupi, o i gjatë. Tritë, Do vesh partësi, o vllai. Gjupi dem fund tombe. Partësi. Peqinci me partësi, do ishte pel. E, po ky Greci s'të hapet. Po është me gjithë kjo. E kanë gjujt me vllai, ke kështu 1 milion%. Shkujtë në WhatsApp është gjujt e vllai, është qa? Qa e Greca? Gjendje paniku. Greca E thjesht. hap. Që ka qamë për te. Ape jerë, ape kamë të shohim, ti Nuk e me Kozak. E, Hajde live, thoj, hajde në dritare. Hajde live se janë spitale drejt. Hajde, okej, hajde këtu në dritare. Hajde në dritare, hajde. Qa ka më? Dritare. Po ba, që ka spital më tërë. Zëberov, në më. Më rëp shtëpia. Po qa i kanë edhe? Hasi gjogje, spital, po ka vrarë komë krevatit. Qa zbaj për audiencë, që i motrën pjeva. Prit, prit se po vjen këtu, po mos shaj se që e kanë dhënë infermierët në në. Gjendje paniku. Buza fjeritiku. Erdhi. Prit. Po prit. E kjo mos të fare kjo vlla. Gjendje paniku. Peqin si fjeritiku. Po ky ka po vjen ky në Kina? Granit Xhaka, super lojtar, bishe, super kualitet. E na lujtë mend që vlla ti lu. E di që lojtar është ky Xhaka, më me rëp shtëpia, më. Kam blerë Zhegrovat edhe Xhaka nga shqiptarët. Zhegrovën e njohim. Ke pas nejt me të? Për zotin. E kam bashkakarë. Më vdek nona. Po ku ama? Në Belgjik. Vaj njofte. Në atje? Kam nejt në asalt. Ma të gjithmonë edhe në gjiro, edhe në gjiro ma të i kokër portokall, ma të me kom, bam, bam, shumë. Qa matër? Një portokall. Pse? O vlla, ishi shmenë në parë. Pse e matë portokallin? E marrë të me kom. Qa thua? Me vdek nona nuk më të rej. Ka qenë i çmenë, po dhe. Kur kam qenë në Belgjik, para 10 vjetësh, mas, mas i viti pastaj, e, lutem me atë Gent. Lilen, Lilen. Në Gent, në Gent. Jo Genk, jo Genk, Gent. I vi sekundë këtë. E jam kapën. Thirrën i Olsin, po zihet Olsi, me kë po zihet Olsi? Po zihet Olsi, me që po zihet Olsi? Me Klajdin, jo, jo. O Peqinco. Peqinco. Ah, një sekond. Çfarë të bëhet? Një sekond. Çfarë është të bë me këtë Peqincin? O Peqinc, çfarë është të bë? Erdha, erdha, valla. Ape më bu, çfarë të bë, o burr? Kot pa lidhje, burr. Kërko dhe llogari pastaj. O Peqinco. Peqincin mora në pyetje. Fjeta i lumtë. Ja se me Peqinci Olsin tani. Peqinco. O Peqinc, që ashtu po ky Peqinci? Na çmeni. Na çmeni që ky Peqinci. O Peqinc, a e tu ardhë më burra po t'ikim fare. Ah, Po ha qa ha më bu. Qa u bë më ba? Mere i Rolsin, më ba. Mere i Rolsin. Që ka Ols? Mere i Që ka amër, valla? Asgjë më që ka. Pa një tash të udhë, mere i Për e të më ndërfam. Që në të zonë Ols? Mere pa pyte ja. Peqinsin mora në pyetje. Që ke? Hajde live, thuj o ti Peqin. Dhe të gjithësimit. Qa ka? Po heqe varikar. Na kanë qa kar. Qa ka më bë? Me kë ishte kapë? Nuk e di. Do të hapësh live-in ti, vidha i live thu. Angjo, Unë do t'hy pa foto, valla, s'di unë ta bëj pa foto. e, me banë burr hym pa foto, po hajde, i kape. Përse të hap? Po vanë shumë në rëpë të Futna me Olsin, bra. për e të hanë. Thirrim pak Olsin në çuna. Për të vemi kështu. Efekt.